shëndeti nga kuzhina nirit, sot ka vendosë për gradit për iftar, kismet, pra mantia me mish për bërë, se që na nevojiten për brumin janë, 1 kg mil, 600 ml ujë të ngrohtë, 5 lugë të gjelës me vaj, 3 qepë të mdhoja, 700 g me mish të viqit blum ose të lupes, 1 lugë të gjelës me krip, ju plot për brumin, mandej, një lugë të mesme me krep, një lugë të gjellës biber të kuq, një lugë të qajt me biber të zi për mishin si dhe vaj. Bismillah, fillojna me përgatitjen e brumit spore. Bakollit e uj, pra, shtojna kripen, mandej vajin, e përsinja. Edhe e qesim ujin të brume, tash brumin, ose e përzinim me mikser, ose me duar, si gjithmonë, që është dani. Elqojna në cilë. Edhe brumi është gati, tash e në aldi në cilën. Tash të pak mil e qesim ndrath të kuzhines. E marim brumin, e hekum prej mikserit. E ngjeshim pak me dur. Tashti i dojna edhe kuleqt. I kemi nda tashti kuleqt, i rëkullisim në mil, pra nga 6 kuleq, kërë të lojna katë njerë, gjesim një mbi një. Tash të morëm një tigan, ku hedhim edhe vaj, e lëmë vajnë që të nëzihet. Qepë edhe hedhë të vajë, shtojnë ata shmishin. Tash të qesim në mesat. E lem me uftof edhe fillojna me kuleqt. Tash i morim kuleqt, morim mil, qesim. Edhe i tëllojna pra nga 6 kuleq, si kurse për katmer që i pojna. Në këtë masi. Tash i morim kuleqt. Që i kemi të lu, i lina me vaj, edhe i renditim pra nga 6 kuleq një me një.
Kështu me radhë pro rendite nga 6 kolaç. Një minja 2 kg me vaj. Tashti i marrim 6 kolesht për një herë edhe i zgjatim pra katmirin. Tashti e morëm edhe prejna këtë mirin. Morëm mishin edhe e qesim. Tashti i mbështjellim edhe mantijat, tepsin e lyna me vaj. Tash i rënditi mantijat në tepsi. Për mi, i lyna mantijat me gjolp edhe vetëm pak vaj i përzina pra. Edhe i lyna mantijat për mi furën, elçane me unze pra, në temperatur 220 grad, kumbasi i lyna mantijat fusim tëpsin në furë nëzër. Mantijat e fusim furë më pjek pra në furën e nxehur në temperaturë 220 gradë. Sin me mantija e kemi hek prej furës, pra mantijat janë pjek në temperaturë, si shtash 220 gradë për 30 minuta, ashtu si që duhet me qenë. Tashtë të tepsin e mbuloni me një salvet të postërt, mundeni pak mi lagë për minë nëse dani me ujë për me uzbutë, kështu pra duken mantijat shkrifta edhe qishme ashtu si i qesim gjithmon ka oma e jon e dukagjinit. Nëse i provoni, ju lumshin duart e ju beft mirë me dhun pra iftari allojna pranoft agjerimin, ju përshëndes për zemërsisht diri në recetën e radhës nga kuzhina njëri të them, miru po fshim.